Okej. Më tani gjithë se bëjnë këtë vit. Gati jemi? Ishte hyrja kjo. Okej, hyrja ishte shumë e bukur. Ishte prezantimi. Vetë se na ndihmo se ti shumë pak tregon, na ndihmo më shumë. Unë shumë pak, unë ta po. bëra të lehtë, më të lehtë s'bëhet, ai bëri serial edhe ne s'thamë gjë. Apo jo? Du ma shumë ne prandaj. Atëherë. Mm. U futi ke seriale dhe ti. Lek. Po prit se s'ka maru, prit, prit, një sekundë, se do bëj dhe unë film. Ta maru. Ah, se. Okej. Korrupsion. Hajdutin Jo, jo, hajdut. Gjykatës. Ke banga? Polic. Polic. Ryshfet. Pranga. Kuptova çfarë është. Korrupsion. Është shumë i njohur në Shqipëri në vitin 2025. Ajo ti të mos fol. Korrupsion, pra. Ata nuk ndihmojnë ti pse ndihmon. Dëgjo, korrupsion. Ti bën me hile zoti Lam. Korrupsioni është i njohur. Madje u japim shumë jo, mundësi atyre të flasin dhe nuk ja shkurtojmë kohën, kështu që. Tendera. Madje duhet të ketë një minutazh mendoj. Po. Po. Polic, gjykatë, një minutazh që do të pak nuk quhet. Padrejtësi. E keni unë, mos u lodh kot. Jo, më dal. Është shumë afër. Po edhe pak sekonda, se s'mund të presim gjithë natën. 5 sekonda. To që kanë shtëpia që morin sekser. 4. Sekseri që merr lek dhe ikën. 3. Shofer. 1. Tregtar. Humbët pika është për ne. Korrupsion, korrupsion. Bravo. Justi bravo. Spaku. Ah, po ta. Ajo është në gjykatë, në korrupsion. Po ishte fjalë pra, ishte fjalë Spaku, nuk është gjykatë. Jo, jo, jo. Ju lutem, ju lutem. Spaku. Jo, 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 Spaku është gabim. Jo, kjo dhe kjo tregon ryshfet. Ai quhet ryshfet, unë e Po pra, thash. ti më pesi e bëra të lutem? E morën ryshfetin, E mora, Hajde bëra ju si, jemi, kryer. Jo, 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 jo. Dhe pastaj erdhi. Njëri e dy. Ai gati. Mirë, atëherë, Jo, sepse atëherë jo. me këtë që do bëj unë, puthuni me Milon ju. Jo vetëm agimi.